presidente da Comunidade da Clã, Arta Tuza, procurou-lhe o testemunho. Nërko, i akuzuari për vrasje në Bon Vivant, Masar Gdovci, është dënuar me 18 vite burgim, ndërsa për anbatje pale është dënuar me 1.500 euro gjob, kurse Sherif Krasniqi është dënuar me 7 vjet burgim për vrasje në bashkryrje. Ndërsa për veprën penale anbatje pale ndaj Krasniqit, prokurori i shtetit në seancën e mëhershme ka hequr dorë nga ndjekja penale, derisa gjykata ka refuzuar akuzën, a gjykimi është pallur të premte në gjykatën themelore në Prishtinë nga gjykatësi Avni Syla. Të dënuarve, trupi gjykues u ka vazhduar masën e paraburgimit, derisa akgjykimi të jetë i plot fuqishëm. Akt akuza ndaj Masar Gërdovcit dhe Sherif Krasniqit ishte ngritur nga Prokuroria Themelore në Prishtinë me 7 korrik të vitit 2015. Ata thuhet se në bashkryrje kishin privuar nga jeta tashmë të ndjerin Raim Uka, duke kryer kështu veprën penale vrasje e rënd dhe armbajtje pa leje. Derisa janë armë